të kemi një lidhje të drejtë për drejtë në këto momente me kolegun Sokol Dema, pasi tashmë ka rinisur vetingu në polici, ka marrë pjesë dhe ka folur edhe vetë ministri i Brendshëm Bledi Çuçi. Përshëndetje Sokol, atëherë kemi një rinisje, le të themi, të vetingut në policinë e shtetit? Përshëndetje Ertil, prej kohës tashmë i pezulluar vetingu në policinë e shtetit për shkaqet e cilat i kemi trajtuar edhe më herët, sidomos të vonesave të zgjatura nga Komisioni i Jashtëm i Vlerësimit, ishte vendosur që vetingu do t'i kalonte Agjencisë Mbikëqyrjes Policore, e cila me sa duket së fundmi ka përgatitur gjithë terrenin për të vijuar pra zyrtarisht me përgatitjet e një vetingu të plot në policinë e shtetit, që është vendosur edhe për të vlerësuar në tre shtylla, në pastërti figure, në pasuri dhe në athësi të profesionalet, shefave kryesor apo të drejtuesve kryesor të policisë së shtetit. Së fundmi është hedhur shorti për 36 subjektet e para, kryesore, të cilet do të hetohen nga ana e strukturës së re pra të krijuar brenda Agjencisë së Mbikëqyrjes Policore, teksa normalisht do të bëhen përmes disa parametrave të cilat janë tashmë të vendosura dhe të siguruara edhe përmes ndryshimeve ligjore që janë bërë së fundmi nga ana e Kuvendit të Shqipërisë, një ligj i cili ka hyrë në fuqi në fillim të shtatorit të vitit të shkuar. Ndërkohë, ajo çfarë normalisht duhet theksuar në këtë veting pra i cili do të rinisë në policinë e shtetit, është se do të jetë një procedurë sërish që do të zgjasë paktën në muajt e parë, pasi seanca e parë pra që do të mbahet në lidhje me vetingun në policinë e shtetit nuk do të jetë shumë e afërt, duke qenë se tashmë zyrtarisht ka nisur shorti dhe hetimi do të vijojë nga ana e Agjencisë Mbikëqyrjes Policore. Fillimisht do të jetë ILDKPI-ja e cila do të kryejë pra hetimin në lidhje me të gjithë strukturat që kanë për të hetuar pra në lidhje me subjektet, teksa më pas do të jenë komisioni pra i Agjencisë së Mbikëqyrjes Policore, të cilët do të kryejnë edhe hetimet e tjera. Pra praktikisht do të jenë disa muaj derisa të ketë edhe një seancë të parë pra për drejtuesit kryesor të policisë së shtetit, për numrin prej 36 drejtuesish të parë, të cilët do të hetohen nga ana e këtij komisioni. Teksa normalisht që ajo çfarë bie në sy, të paktën janë drejtuesit kryesor, të cilët do të kontrollohen apo drejtori i departamentit i policisë kriminale Neritan Bandalbati apo drejtori për departamentin e sigurisë publike Rebani Jaupi për të vijuar mëtej me Sajmir Boshnjakun, drejtorin e kufirit dhe migracionit, por edhe me drejtorin e policisë rrugore Altin Qato apo Zenel Hykën, drejtorin e departamentit të shërbimeve mbështetëse në policinë e shtetit. Këto janë vetëm emrat e parë, por pa diskutim që kur të përfundoj pra vlerësimi për 36 emrat e tjerë, do të ketë rishortim tjetër të personave pjesë punonjës të policisë së shtetit, të cilët do të vlerësohen nga ana e vetingut. Vlerësojmë edhe një detaj tjetër për ta mbyllur që tashmë me rikthimin në policinë e shtetit të vetingut nuk do të jenë në filtr punonjësit e thjesht pra të policisë së shtetit, por në veting do të jenë vetëm gradat më të larta, duke filluar nga komisar e mësipër, pra ndërsa punonjësit e thjeshtë të policisë së shtetit nuk do të përfshihen kësaj radhe, ndryshe nga sa ishte parashikuar në vetingun që u pezullua më herët, i cili në fakt u pezullua për shkak të vonesave të shumta, të cilat në disa vite vetëm një numër i kufizuar drejtuesish dhe punonjësish policie arritën që të vlerësohen në veting. Ndërkohë Sokol, 36 emrat që janë shortuar sot janë kupola më e lartë e policisë së shtetit apo ka dhe drejtues le të themi të drejtorive vendore në të gjithë Shqipërinë që mund të jenë shefa komisariatesh apo drejtor të drejtorive të policive në rreth? Në fakt janë kryesisht emrat kryesor drejtuesish në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit, drejtues të departamenteve, përmenda më sipër unë dy prej zëvendës drejtorëve të policisë së shtetit, zëvendës drejtorin për policinë kriminale dhe për sigurinë publike, po ashtu janë drejtues të qarqeve të cilët do të jenë në filtrin e vetingut, teksa normalisht kjo është vetëm faza e parë, pasi në shortimet që do të bëhen në vim do të jenë edhe persona të tjerë punonjës policisë së shtetit
qytetit, kryesisht po ashtu me postë drejtuese, të cilët do të marrin pra dhe do të kenë një rivlerësim të vettingut për pasartin figure, për aftësi profesionale dhe po ashtu edhe për pasuri. Ndërkohë, ajo çfarë patjetër që mesin e emrave të cilët janë tashmë në dispozicion të agjencisë mbikëqyrjes policore janë edhe drejtuesit e qarqeve, ndërto patjetër të bien syr Vin Hodaj në Shkodër, Ilir Proda, drejtor i policisë së Elbasanit, Kastriu Skënderi në Berat, Lorenz Panganika në Fier, dhe patjetër të gjithë drejtuesit e tjerë të 12 qarqeve në vend, të cilët është parë pra e udhës të jenë të parët të cilët do të kalojnë në filtrin e këtij vettingu. Vlerësoj të them që në vettingun që është kryer pra më herët nga ana e Komisionit jashtëm të vlerësimit, ka patur një numër shumë të limituar, pra drejtuesish të cilët kanë përfunduar me sukses vlerësimin e vettingut, në Mosgaboj ka qenë diçka më shumë se 35 apo 38 punonjës policie, po ashtu kryesisht drejtues, dhe duke qenë se ritmet kanë qenë shumë të ngadalta, është parë pra udhës që një propozim i disa prej deputetëve ta kaloi gjithë strukturën, pra të shkri Komisionin jashtëm të vlerësimit për ta kaluar pra në Agjencisë mbikëqyrjes policore, e cila tashmë ka detyrë kryesore përveç hetimit të punonjësve të policisë, po ashtu edhe kryerjen pra të vettingut në lidhje me të gjitha strukturat të cilat tashmë i ka organizuar sipas ligjit për vettingun në policinë e shtetit. Kanë qenë të pranishëm edhe ministri Çuçi edhe drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, ka folur ministri Çuçi, ku e ka vendosur më shumë theksi nëse po? Patjetër, në fakt, ditën e sotme ka qenë i pranishëm vetë ministri i Brendshëm Zoti Çuçi bashkë me Muhamet Rumbullakun, drejtues i policisë së shtetit, duke ditur që kemi patur, siç theksova më sipër, një proces të ngadalt herën e shkuar, duket se kësaj here janë mësuar pra është mësuar se cilat kanë qenë pikat e dobta të Komisionit jashtëm të vlerësimit dhe për këtë arsye është kërkuar që procesi të vijojë të jetë i shpejtë dhe sidomos të jetë transparent. Kjo është pika kyçe që Zoti Çuçi pra ka thënë në fjalën e tij gjatë momenteve kur është hedhur edhe shorti në lidhje me këtë proces, teksa patjetër që pritet që kësaj here vettingu pra në policinë e shtetit të jetë më i shpejtë dhe të ketë një zhvillueshmëri pak më normale se sa herën e shkuar, duke ditur që të paktën justifikimet kryesore të KJV-s kanë qenë se një pjesë e madhe e institucioneve që kanë patur pra për detyrë për të dërguar shkresa mbi hetimet kanë patur vonesa të shumta që ndoshta ka qenë edhe ngërçi kryesor i cili ka çuar pra për këto ndryshime ligjore që risjellin edhe një herë tjetër pra në vëmendje vettingun. Mirë, faleminderit Sokol. Do të jemi sërish me ju në të tjera transmetime për zhvillime të tjera. Ne do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër.